أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Hoxhi nderuar Hafiz Abdul Karim, të dashur nderuar xhamatli, lut Allahun e madhrishëm që kët namaz që e bënëm, Allahu ta pranon për neve. Lut Allahun e madhrishëm që këto ditë të Ramazanit që kemi kalu, Allahu të gjitha adhurimet tona, agjërimin, duat, dhikrin, leximin e Kuranit, sadakan, zekatin, Allahu na e pranon fjala. Lut Allahun e madhrishëm që në këtë muaj të madhërishëm Allahu të na mbulon me mëshirën e Tij, me bekimet e Tij, të na mbush zemrat me dashuri për Allahun subhanahu wa taala, me dashuri për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me dashuri për veprat e mira dhe me dashuri për njëri tjetrin. Dashuri e cila do bëhet shkak që na me fitu xhenetin Allahu subhanahu wa taala. Të dashur vëllezër, para se me fillu me ligjëratën e sotshme si zëvendësim për hoxhën tuaj të nderuar Molla Remzin, Allahu i dhashnet edhe ymër dhe jaletof të uthimet e tia dhe boft kabul i badet e tia. Unë e kam një parim gjatë derseve që ku shkoj edhe si mysafir munduhem të implementoj. Pse? Sepse ne si musliman i kemi dy detyra, e para me mësu fen, e dyta me u bo të rrimi me fe. E njëra prej edukatës me gjithësit ilmit është me ndejt para hoxha, jo mu mështet për muri. Edhe unë e kërkoj për juve mësë më mështetë, për marë që të përpara, këtë. Edhe gjemati me nejtë jashtë më ushtrije, me ngu hoxhën mrena, ka nuk është edukatë. Në shkollë, në klasë, kërë shkojni, a ullët, këse cili mështetët për murja, po ullët në karike në bankë? Nëse, po, për jashtim kanë, hoxha është edhe ismutë edhe... Unë e ndesin e sabahu që e maj që 12 vjetë shtuneve dhe djeleve, va kam thonë vlaznive që i vinë dërsë. Ky dërsë nuk është veçmësim, është edhe edukim. Edhe andaj gjemati i sabahut kam qef që të vinë para hoxhës edhe mos shtetin për mure. Për shumë arsyje, edhe kam përmend, isha mysafir në xhamin e Bedrit para disa jave, hadithin e Gjibrilit a.s. Kur edhe Gjibrili mi amësu fejnë muslimanve, o ollë, për nga meri sallallahu a.s. para ti, i vënëj gjunt e ti të gjunt e veta. Do të me pas balafaqim. Edhe do të me konë afer. Afërsia fizike kryon edhe afërsi shpirtnore. Pse ne namaz themi vazhdimisht afrohun i vlazni, mosh një safet, mos leni zbrastira, mos leni zbrastira për shejtanin. Sepse, ashtu si kurse ne i lam safat e pambushura në gjami, ashtu në angelin safat e pambushura dhe njetë qoqëri. Edhe andaj idhnohemi për kote e kote, majmë inati për kote e kote, e urejmë njëri tjetin për kote e kote. Vesh se na me mush zemrën tonë me dashuri për njëri tjetin, se imi besimtarë, besem Allahun dhu gjelal, se Muhammedi sallallahu aleyhi sallam është pejgamberi i fundit, e falim njëtin namaz, njëtin gjamin, njëtin kibële, edhe përsëri lam hapsi që shejtani me mbjellë në zemra tona idhnim, urejtje, mlef. Shiko, urejtja, mlefi e largon rahmetin e Zotit. Në hadithin e muajt Shaban, që a tha pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, Allahu i madhërishëm zbret në qilën e dunjas, në gjysmën e muajt Shaban, dhe a falë gjunaat të gjithë njerëzve, përveç ati që i bën shirkë Allahut dhe kujt, dhe ati që është idhnu me vlahun e vetë. Nata e kadrit, erdi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e na e tregu kur është saksisht, i gjeti dy besimtarë të u përla me zveti, që i themi në gjurë në shkubit, të u zanë me zveti, të u grindë me zveti, shkojt i pajtoj ata, e ngriti Allahu rahmetin e vetë. Idhnimi, mos marveshjet, përqarjet, urejtjet,
fjalët pas shpine, ngacmimet, provokimet, e largojnë rahmetin e Zotit. Na kena nevoj për rahmet Allahot. Na kena nevoj për zemrat shnosha, për zemrat që janë mbushura me dashuri, zemrat që është e mbushur me dashuri ndaj së cili që beson Allahun dhe xheral një. Dhe nuk i bën shirkë dhe kufër atij. Pse? Se ka shumë kufare, mushrikun, shumë qafire, mushrika që do thotë ki nevoj, ki hapsir mi urej. Ska gabimin matë madhë që e bëjnë sot shumica e trive është që këtë zemër që është e vogël, në vend se ta mushin me dashuri për besimtarët, ata e mushin me urejtje për vëllahun e vetë. E si ngelet pas të hapsir me mush me urejtje për ata që e meritojnë urejtjen e besimtarët. Dhe andaj do të me insistu na, do të me imsu regullat e fesë, jo vetëm teori, por edhe praktikë. Këtu kemi faj edhe na hoxhallarët, e përkdhelim gjematin gabimisht. Pse se hajde mështë ja prishim qefin, hajde se ndoshta i dhënohët e zgjen dirë se në arshëme, hajde, ama gabim është taj. Ku është vjen me regula? Ku është nuk vjen, Allah i edhe është hajrin. A ti edhe neve dhe ketve, fundi fundit, e jona është ne mbledhim për Allah. Asë për hatër të hoxhës, asë për hatër të gjamis, asë për interesat tjera, mbledhimi për itë Allah. Edhe kërkojmë çka? Rahmetin e Allahut. Kush ka ardh, ka fitu. Kush ka shku, ka mbet në kësan me fitim. Kur qonë, së shbu, asë prishet dë njoj, asë butë kja meti, asë na u gjallarë se nalim dersin, se zvinë gjemati. Një më ardh, në themi, bere qatë versën. Nuhi a.s. 950 vjetë, 950 vjetë, ka boda vetë, hiqë pa nalë, ditën dhe natën, në fund, ma amenem, ahu illa kalil, përveç një pakicë e besëj. Numri e shumë i vogël, dhe më nështë atë simbolik sa që në mund për 950 me nda del gjdo 5-60 vjetë një njeri me u bo musliman. Pa, u ka ndarë, u ka nalë. Edhe na, s'kela mu nalë. Nëse jemi të sinqertë, nëse jemi viktime numrave, kalabalukut, qalëmit, hup kalabalëki, hup qalëmi, hup dirëti. Kush është i sinqertë, vazhdojnë, s'ka lidhje kjo punë. Të da është u lezër, kjo ke hyrje, në e bënë një halal. Unë e sot kam zjedhë me full për një temë që ka të bënë me Kur'anin. A e dini pse? Se kjo gjami është gjami hafëzlarve. Është simbol i Shkupit. është simbol i Kur'anit në Shkup. Elhamdulillah, Hafez Abdul Kerim, me Allah i dhashnet edhe jumër, që sa vite e ka mukabelen me hivz. Se mukabelen me Musaf Qel, ketë në bëjmë. Ama mukabelen me 10 hafëzlar, ku se cili i këndon nga 2 faqe Kur'an, kjo është e veçantë. Elhamdulillah. është ide briljante, është faktisht një krenari për këtë Shkupin. Që nga ka të shkojnë, thejmë, valla kemi nga një gjami në Shkup, gjamija i Dyqan Gjikut, Muezin Hoxha, si e pa temin? Muezin Hoxha Abdulgani. Po, emri i gjamis. Muezin Hoxha. Po, Muezin Hoxha. Edhe, se kanë herë na i mësojmë emrat e ri, i harojmë emrat original vetë që kanë gjamjet. Ta shka nërë duhet me i spikat ato që me mbet kujtesin e trive dhe emri vërtet, edhe pse është aty plakata, dhe më thonë, me emri në ndërtuesit të kësaj gjamje, që ati i shkon sevapi. Allah e mëshirof dhe gradof. Emri i këtyre themeluzve, këtyre gjamjeve, është model për neve nëse Allahu na jep pare, pasuri, me bua dhe na qështu gjamje. Jo mi vënu emnin tonë, po thjesht me fitu sevapin e ibadeteve që dhe bua në te. Kjo gjami është ndërtu para 500 e kusur viteve, edhe elhamdulillah ka vazhdu dhe 1963, është dëmtu në tërmet, ka met në pauz dhe 2005 ose 3, 7. Edhe pas të elhamdulillah është rindërtu për sëri, për 2007 vazhdojnë, edhe ka me vazhdu dhe i sa, këtë jetë, këtë vend, këtë musliman, këtë vend, isha Allah utale. I tash, imam e ju një afës, elhamdulillah, për hafëzlarve të mrekulueshëm të Maqedonisë të Ballkanit. Allah i dhashnet edhe imër. Nuk e tham për ta lavdëruar në rësi, sepse edhe atë vendojmë siklet, po edhe normalisht nuk është edukat islame me lavdëruar njerëzit. Por duhet na me ditë vlerën njerëzve që si kemi sa të janë gjallë. Ajo që unë e dësha me kalu prej kësaj është se është prej një familje që gjithashtu kanë shërbyer këtë xhami me Hifz Hafiz Idrizi rahmeti pa shpirti, djali Hafiz Ibrahimit. Qëre baba Hafiz, djali Hafiz, nipi Hafiz, domthonjë djali i tij gjithashtu. Afazlar, fëmijët e Afazitizit,
dhe të Kurani, që Kurani kush merret me te, edhe kjo është porosi për këta hafëzlar të liqë, në gëzojnë, në knaqin, gjithë ditë sabatu kënë Kur'an. Edhe për gjithë tjerë që mësojnë hafëzlëk të hafëz Abdul Kerimi. Kush jeton me Kur'an, kush merret me Kur'an, ka mu ngrit. Ndu njo para se mu ngrit në akiret, që në vlazni. Shumë fëmi, kër janë njësin hafëzlëkun, nuk janë dëvedishëm se qka janë të bo. Baba i rinë për mikrije, nana i rinë për mikrije, hoxha i rinë për mikrije. Edhe ajë normalisht e një vetën keqë. One sëmë po luj me shokë, one sëmë po shetitje, one sëmë po i qefe, one... Kjo është e vërtet. Së mund është mu bo hafëz, të që qefe në vend. Hafëzi, ma pak flenë, ma pak hanë, ma pak shetitet, ma pak knashët, ma pak në dynja. Jo në dynja, në fazën e hivzit, edhe në fazën e përforcimit hivzit, ka si klet, i ka... 1 vjet, 2 vjet, 3 vjet, 5 vjet. Aty parje ka, mes mësimit dhe përforcimit. Ama mas asaj kohë, 5 vjeqare, a i veç ka me i gëzu të mirat e Zotit. Edhe ne si o gjallar kuperim ma vëzlar ton ma të vjetër, Allahu edha shnet atyme që janë gjallë, Allah im shiroft ata që kanë vdek, në kalzojnë momentet të knatësi se dynjas, ku kanë shku me shërbim, me hivzin e tyre. Desh mbosën, desh sanxhak, desh të të na, respektin, privilegjin, kujdesin që kam pasë gjemati për ta. Ama kjo s'është më rëndësi, vëllazin, kjo s'është më rëndësi. Qa kemi fitu në dunjo, pasha Allah, s'është më rëndësi. Pse se dunjoja është kalimtare. Edhe mbret me konë, edhe miljarder me konë, edhe ma i famshim botën, edhe ma i pushtetshëm me konë, s'ka ku një farë vlere. Vet a i bëktisët, vet a i bëktisët, shkon në restoran, ha, dytën, tretën, për njëjtë, për qa, ha të shpia ma mire. Qallëm i sosit, se s'ka shije, s'ka lezet. E shpijes është ma e kanëshme, ma e mirë. Këtë qefet e dunjas, një ditë njeri lodhët për tyve. Veç një qef, një knatësi, në këtë bot është që ajo ne, sa ma shumë që ti e shion, ajo edhe ma tepër të knaqë. Ajo është shijimi i knatësi se imanit. Edhe namazit. Edhe Kur'anit. Edhe punëve të mira. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, dhaqa ta'ma al-iman. E shijon, e shijon. E shijon shijen e imanit. Imani pas ka shije. Si të knaq. Tash po do me punë shembull pak provokativ, po e dini kush e merr vesh mirë agjërimin edhe shijen e iftarit. Cigaregjia. Fatkesisht të më thonë. Sa i në momentin që rrinë 15-16 orë pa cigare, trupi ja lipë, sepse nikotini e bëndë vetën, momentin që e thithë cigaren, e parë, këtë trupi ti janë ndjenë kënësin e shijimit. Ta shki shembl nuk është i mirë, isha Allah, Allah, dhe gjelal, unë i mënë atyme që pinë cigaren me elonë, e neve nuk në sprovonë me këtë sprovë, Allah i në rujtë. Ama, aje e shion Ramazonin. E tash, ne kemi nevoj me shiju. Për shumë, në tabi tash një shembul temi, se unë jam qajgjis, jam duhan gji, ama më bomba ki ka në kërshkojnë në udhë, në Turki, ose në Shqipni, ku s'ka qajtë mirë, edhe ku këthejmë, shko këtu në edhe bëj qajnë e mirë, edhe shijoj të mam, e ndjej edhe unë e qajnë në damarë. Kjo është shembul i ma i mirë. Po, sigurisht pavarësi, edhe në pavarësi, se edhe, nëse kalon në varësi, është problem. E kështu du të me shiju Kur'anin. Kështu du të me shiju Kur'anin. E dini qka është interesant, për nga meri së Allah, qka thotë, kur jenë namaz, edhe ti lezon Kur'an, tinguj që të dalin, edhe në probleme është se na kanë nuk e përjetëjmë, nuk e paramendojmë, nuk e fantazojmë. Ti jenë namaz, Allahu Akbar, edhe këndon Kur'an, apo jetë kënu mukabele. E dini që ka ndodhë, thotë për nga meri së Allah, afrohet me leku të goja jote. Pse? Se ka qef sa ma afer tingullit, shkronjës që del për gojës tënde. Pse? Jo përshkak dhamve tuja, zbuzve tuja, po përshkak fjalve që dalin nga gojët, përshkak Kur'anit që del. E tash, mere krasimin, një hafëz i cili vazhdimisht edhe në fazën e hafëz lukut, edhe në fazën e forcimit të hafëz lukut, edhe në fazën e
mbajtjes sa fazlukut edhe në fazën e mukabedes, edhe përgatitjes për mukabede, edhe përgatitjes për namaz, dhe të ai vazhdimisht është në me Kur'an. Vazhdimisht me laqet i afrohen ati ta marin Kur'anin taze prej gojës ti. Edhe krasuje këtë me neve tjerve që për shembull ma pak se ata lezim Kur'an, ose Zoti më se boft, krasuje ma atë që Allah s'din me lezu Kur'an. E merë Kur'anin edhe zikam janis. Së është njëjtë. Ti s'munësh me përjetu këtë moment. S'munësh se ki këtë hapsirë. Edhe përshkak se kjo xhami është simboli Kur'anit, në ata hafëzlarët vjetër, deri në hafëzin tonë të dashur, nderuam, edhe hafëzlarët e ri që, vallahi po, do të e shtojnë kënaqësinë e kësaj xhami. Allahu dha shnet e ymër, i ruaj nga syri keq, inshallah taala. Kjo neve na detyron o vllazni shumë me mendu për këtë punë. Shumë me mendu. Fatkesia e madhe është që na sillim me Kur'anin si me një mysafir të huaj. Vjen një mysafir i huaj i rrallë, s'din edhe muhabetin që shtepësh. S'din çfarë teme të hapësh me të. Pse se më ke pa 3 vjet se ke pa 4. S'ki pikat për bashkë këta. Edhe Kur'ani në jetën e disa për neve, fatkesish është mysafir i huaj. Nuk dina që është me anis më abetit. A kur kiti kanë shokë në gushtë, edhe, no, ku e kilon para 2 saatve, vazhdo në më abetit. Andaj, Allahu i madhreqëm e ka qujtë lezusën e Kur'anit, shokë të Kur'anit. Ju kalu li sahibi l-Kur'ani jaume l-Kiameti e kara vërtëki. I thuat shokët të Kur'anit. Ditë në kiametit lezo dhe ngritu. Shok, që vazhdimisht e lezo. Khalid bin Velidin, a njefni jo? A njefni? Khalid bin Velidin, kush ka qenë Khalid bin Velidin? Për trimave të islamit, terove të islamit, komandant i ushtris islame. E dini që ka thonë a i palasem e vdek? Për çka ka vujt, çka i ka dhimt ati? Shiko, a i musliman i madh po se po, po edhe trim, mujahid, krejt luftat pas islamit të ti, ai ka qenë shkakt pas Allahut me i sjell fitore musliman, strateg, hala studiohen planet e tija ushtarake në akademit ushtarake të botës sot. Edhe ta shtratë vdekes, nuk deshte Allahu i madhërishëm që ai me ra shahid në betej, po i plagost, i shërum për i plagëve, plot trupi këtë plaga. A më po vdes shtratë. Qëfar me raki i meti ati? Zakonisht një ushtarakut i metet me rak në i betej e rand, që ka met pa e finalizu, ta kishte kry. Mirë për jo, këti, si shkoj menja më të gjihadi edhe të betejat, tha, e murë Kuranin dorë, dhe tha, e shgale na ankel gjihadu, tha, prej te jo Kuran na angazhoj gjihadi. Që së mund është e edhe me udhëtu vazhdimisht edhe gjithë ditën, gjithë natën, luftë edhe tha në angazhoj gjihadi për e teje. Shikoni? Neve, qka na largoj për Kur'anit? Telefoni, rrjetet sociale. Une, vjen qudi, i shofë vlaznit, besimtarë në gjami i vinë. Ta mamë, selam, të telefoni, ka dalë, bedos, shkoj, të po. A qaq, vërësi kia, a qaq është emergjente ajo puna. Rribe që të shpirtin, ej, janë të razu shpirtat e trive me këta telefona. Janë të razu. Si deti të razu. Lenebe, jajnë gjami, bënë gjihad me nefësin të në seqeli, se preki telefoni. Du me knaqë në gjami. Du me buj badet rabbul alemini. Du shpirti e mura hatu. E këtash, afëzlarët e kanë maran, për edhe na tjerët e mona kuran, vëllaj, vet e këshiri. Shejtani si të amam e mërë musafin me lezu hatmen, të vjen një mesaj telefon. E të ashtë të e njëse, gjysë faqa lëse lezove, ku ta qërish një mesaj, e të ashtë hajtë grupe tjera, fap, shkoj 10 minuta, shkoj 20 minuta, shkoj një orë. Po ti për një orë mund është 20 faqa, një gjuzë me lezu, 2 gjuzë mund është me lezu. 100 faqa mund është me lezu. E hupe, shkoj. Andaj, gjatë me nefsin tanë, s'ka, i së më duhet, së më intereson, une,
du me fjalët e Zotit me jetu. Me fjalët e Zotit me u marë. Këtë ko, këtë ko, e kështu kush vepron atëherë i bën një hatme, i bën 2, i bën 3, i bën 4, i bën 5, i bën 6 në Ramazan. I bën. Ama me telefon dorë, me telefon gjep, s'ka hatme. Edhe qatë që e sos, unë laraman, se jak, pak i ati, pak si ati. Kjo është një pi sahabëve që tha, gjihadi më largoj prej teje o Kur'an edhe nisi me kajtë. Edhe një prej kolosëve të mëdhtë islam në shekullin e 7. Gjeni i shekujve, nuk e thënë veç musliman, të e thënë edhe studiosit jo musliman, të nuk ka pa bota njëri ma ditur se aj. Dhe thëtë, nuk ka tem të rëndë, si naj nuk ka hi, mrena edhe nuk ka dalë me të mirat e saja. Qofta jo logika, filozofia, qofta jo shkencat e besimit islam, qofta jo shkenca e fikut, apo hadithit, apo tefsirit. Thënë në zonësit e ti, folke për tefsir, thukti që i ka librat për para, të i lezu. Citat, neve sot këllena me dalë kaldu desu, do të me marë librin me veti. Së mujna me majtë me në ketë meselet. A i fletë, sikur se të lezu në librë, memoria e fortë, lezim i sinqert, Allahu i madhreshëm, i ka dhonë genialitet. Ajo është shekhu Lisam i Bëntejmi, rahim Allahu Teala. Kure burgosin në burg, pa drejtësisht gjithsesi, ashtu vojnë ulemaja, përshkak zullum qarve dhe përshkak zilis hoxalarve, të në dy sebepe që mas shumë t'i vojnë hoxalarve, përshkak pushtetit zullum qarve dhe përshkak të zilis hoxalarve, njërin e tjetrit. Pijematit nuk shofin shër, zakonisht shofin hajr, ama pushtetit zullum qarve pengon zërin e arsyjes dhe guzimin e sinceritetin e ulemave. Edhe nërë pastaj klika dikujt që është zili qarve për hoxalarve, i pengon fama autoriteti ndikime dhe mundohen me ndalë atë këto forma, edhe pse njeriun që është i madhë të Allahu, kur kosë se ne bënd të vogël në tokë, dhe të bënd që ka të bëjnë. Ashtu janë mundu edhe me shekull i samim timen, për kur gjatë ka në rritë. Edhe më shëllën burkë, nisja i me shkujt në letra, jamurën letrat, jamurën lapsin, nisja i me shkujt me gjakun e gishtit në përmure. Pse se, edhe qka, rrëth Kur'anit. Se Kur'anin e konë gjokës me vetër, të se një marin. Edhe kjo është vlera hafëzlarve. E ki me veti ku të shkosh. Së në ta mërë, s'ka nevoj asë për telefon, asë për musaf, asë për kërgjohë me boti hatë me Kur'anin. E ki me veti. E nisë, Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdullahi Rabbil Alemin, edhe vazhdojnë, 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 tërte, kul e unë Rabbil Nas, Velikin Nas, Ilahin Nas, Min shërë lë vëzvasë lë kanë nasë, e lëri, vëzvi sufi së duri nasë, min gjennë të timë nasë, e sosë, hatë me në pej. Nuk nalësh. Edhe Shekhu Lisami më tejme, rahimullat, nisi Kur'anin me bu tefsir. Edhe nisi me kajtë. Ah, tha, shumë pakina marë me ti. A i këtë jetën me Kur'anin kështë, ama jo drejtë për drejti, jo veç me Kur'anin, po Kur'anin për të kalëzu fikë, Kur'anin për të kalëzu akide, Kur'anin për të kalëzu do thot, qëndrime islame. A petë Kur'an, pa tjetër, Kur'an dhe sunet, ama veç me Kur'an, me gjdo shkrojnë të Kur'anit më marë. E ne, fatkesisht, nuk merim i realisht, hiqë s'merim, pasha Allah, të ne, Kur'ani ka nevoj me bo një revolucion, me e këthy Kur'anin jetën tonë. Edhe me lezim, edhe me meditim, edhe me kuptim, normalisht, edhe me zbatim, veprim si pas Kur'anit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çka bënte? Njëtin e ti. E zbaton të Kur'anin. Kër e pyten Aisha radiallahu anha, kane khulukuhu al Kur'an. Ta zbaton imam muslimi sa në ti, se kër e pyten Aisha radiallahu anha, thanë, cili ishte morali ti, tha, morali ti ishte Kur'ani. Çka ka në Kur'an? Pej porosive, atë e ki njëtën e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kjo është pak ngarkesë për avëzlart. Pozita e nalt. Ama dhe modelin që do të me ofru, do të me qeni madhë. Edhe ulemaja gjithse si hoxalarët, se nuk është Kurani veç për të botë qallëm me te, për është e para për të shijut i mrena vetës tonë, për të knash me te, e dyta për të ofru modelin e besimtarit të devotshëm edhe të mirë, i cili është model për gjithë njerëzit që i ka për rreth. Edhe alhamdulillah, na kemi në kone fundit mjaftë të hafëzlarë.
Kurani të ne zakon ishtë lezohet veç me fitu se vape. Ama kjo është ma e pakta që du të me pas qëllim besimtar njëtën e ti. Para më ndoni, ne Allah bëjmë mabit, o gjo, a bënd me lezohet Kurani me shkojnë e latine? Thamë, qka është kjo pyetje? Valla se më pëmësej arabisht, e kanë dalë do musafa, i kanë shkujt me shkojnë e latine. Thamë, tërë për shkja që e të foti. Në zonë si shkok mes me shkon mjekësi, po duhet me mësu latinishtën. Po pa tjetër se s'ka mësi me kalu shkollën e mes me pa latinishtën. Po duhet, po hinë fakultet mjekësis, po duhet pa tjetër latinishtën. E ti po do me hinë gjennet. Edhe Kurani po do me lezu latinisht. Ja be Allah, Kurani ka zbit arabisht. Edhe duhet të mësësh me lezu arabisht. Do thot edhe këtu, lezimin e kena problemat e mësë folim për diçka që është me mëdha. Andaj unë veç dhe i përmeni kalim të sepse nuk kemi shumë ko. Cilit janë qëlimet me të cilat ne duhet të hymë në lezimin e Koranit? Edhe kjo është porosi për gjithë ne, po si dhe mos për hafëzla. E para, lezim Koranin për të bo hidajet, për të vëzëzu. Ama kjo lezimi Koranit arabisht nuk në animar neve në hidajet. Po do të me lezu edhe për këtimi në Shqipë me kuptu. Me kuptu se qka ka për qëllë më Allahu dhu gjelal. Inë në hadhe lë Korane jehdi lillet i hje akvam. O ju beshër e lë mu'minin e lë dhinja amelu saljati. Ky Koran i udhëzdon njëzit drejt asaj që është me drejta, me sakte. Dhalik e lë kitabu la rebi fi, huden lë lë mutëtëki. Êshtë udhëzim për ata që janë të devoshëm. Êshtë Ramazani, neve në ebë devoshëmërinë. Kurani, që është mujë i Ramazanit, mujë i Kuranit, neve në epë udhëzimin. Shëkoni si lidhën të në... Andaj, pse në Ramazan, duhet mas shumë ti me lezu Kuran. Sepse i devot shmi, e kupton mas mirë të Kuranin. Edhe udhëzimi, zakonisht i njerëzve, udhëzimi i plot bëhet në Ramazan. Shka këtë, se këto di komponente bëhet në bashkë. Kjo është qëllimi i parë. Lezojmë Kuran, na për më udhëzu. E dyta, se kërkojmë mëshirën nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Rahmetin për ti. Tenzilu min ar-Rahman ar-Rahim. Kurani është izbritur nga Allahu që është i gjithë mëshirëshëm, mëshiruës. Wa idha kurja al-Kur'anu, festemi'u lehu, wa ansitu, qka? La'allekum turhamun. Kur të këndohet Kur'an, dëgjone me vëmendje dhe heshtni. Edhe këtu ka një problem gjemati dhe më thonë. Edhe telefoni për sëri i këtu vjenë. Dëshë me ndëgju me vëmendje. Ama për me ndëgju me vëmendje, për shemë të në këtë gjami, në Ramazan para sabot këndohet Sure Jasin. E ti së mundësh me ndëgju me vëmendje Sure Jasin, nëse ti të shpia s'ka shku me një asë njëherë, me lezu kuptimin e përkëthimit të ajeteve të Sure Jasin. Se Sure Jasin, fatkesisht e lezujmë për të vdekur, është sure që folë veç për gjithësi, edhe për gjallin. Qëfar shpreje përdorë Allahu në atë sura? Wallahi të rënqetë të trupi. Është gjuna që në sjadimi kuptimin asoj që lezën këtë djelë moshën sabah. Se shkrinjësh. Nuk mund është ti me prietu këna si matë madhe se sa me ditë kuptimin e atyra ajeteve që i fletë Allahu në këtë sura. A dhe këtë Kurani është është? Andaj, dëgjoni me vëmendje dhe heshtni nëse doni të mëshironi, sepse lezimi i Kuranit, pra mdo, nëse lezimi i Kuranit, këtë rast, nëse dëgjimi i Kuranit me vëmendje, në mbulon Allah me mëshirën ti, po ti nëse e lezën, gjithësësi, jeni gratë pak ma nartë. Tre, gjithashtu për nga meri, së Allah, alësë më hadithin e mirë njohur, me qëte ma komu, fi bejti mi bujuti la, gjërë që më lidhe njerëzit në shtëpi për shtëpijave Zotit për të lezu Kuranin dhe për të mësu ata gëshje të murrahme i ka plonë rahmeti Zotit. Andë kjo është qëllimi dytë. Qëllimi tretë, të flasish me Zotin, bisedosh me Allahum subhanahu wa ta'ala. Thot për nga meri së Allahum a.s. në hadithin që të rasponim në Bukhari në sërën e ti, thot kalë Allahu ta'ala, Allahu ka thonë, kasem të salate bejni wa bejni abdin në sfejnë. E kam dorë namazin mesme edhe robetim të pjesë. Namaz, këtë që është Allahu Akbar, të jeknon, elhamdulillahi, rabbil alemin, hinë biset me Allahum, subhanahu wa ta'ala.
E kur thotë elhamdulillah rabbil alamin, Allahu më lavdëroi dhe më adhuroi robin. Ar-Rahman ar-Rahim thotë më adhuroi robin. Iyyaka na'budu wa iyyaka maliki yawmiddin thotë më dha pushtet robin, më tregoi se kam pushtet e madh. Fa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, vetëm ty të adhuroj Allah dhe vetëm prej tij ndërkohë thotë tani thotë kërko çka dush. Se çka do të kërkosh un kam me të dhënë. Edhe besimtari kërkon hidajetin. Atë që përmenëm në fillim. E dina sirat al mustaqim. Në allëzot në rrugën e drejtë. Se s'ka gjo matë mirë në dy njo, se sa me konë një dhe të zunë. Pas taj vinë të mirat tjera. Andaj, komunikim me Zotin. Kjo është e madhe. Katër shërim. Kurani është shërim për këtë smundjet. Edhe kër dhem dhami, me që dhipë e përmeni dhamin, nuk është lapsus. Mund edhe dhimbten më të vogël fizike, konkrete, organike. E më sfolim për smundje të tjera shpirtënore, psiqike, mentale, imanore. Këtë i shëron Kurani. Wa nunazzilu min al-Qurani ma huwa shifa. Kurani është këtë ilaç. Këtë ilaç. Kurani tashnosh mendje, për atë shkak edhe kur të lexohet Kurani duhet me pas këtë niyet. Për shembull, hafizllar të ri duhet me lexu Kurani me niyet ilaçit. Pse? Se i rrok mësyshi. Ka plot hasedxhi. Ka plot njerëz që marrin mësysh. E tash del gjallë i ri, hafiz i mirë, këndon këngë bukur pra. E kap, nuk di me thonë masha Allah te barek Allah. Me rujt atë prej mësyshit vet. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha kur të shihni diçka që ju pëlqen, thuni masha Allah te barakallah. E runi nga mësyshjat. Njerëzit nuk din, fatkeqësisht nuk i din këto rregulla. Edhe a filoni sa mirë kënaqa. A sa mirë kënaqa i të pra. Usmu. Andaj kur të nësh Kur'an, thoj o Zot, po kënë Kur'an që të më bësh ilaç Kur'anit. Ilaç. Për këtë smundjet e mia që mundet me i pasë. Thot imam një kajimi, isha në lëftim të haqit, isha ismund, shtrit, këtë udhën e këmba. S'kish me vete as ilaqa, as kur gjo. Dhe këtë udhën e këm shëru veten me surën Fatiha. Për këm rrinë meke, veç më ushnosh, ati vazhdova me ujë zemzemit, edhe u forcova. Ilaqa është, provoje. Nëse zbeson, provoje, është ilaqë. Për këtë smundjet, edhe kemi nevoj na, para se me shku në medikamentet materiale, shkencore, medicines, filloj me Kur'an. Kjo a do me thonë mësë me shku me mori ilaqe? Jo, s'do me thonë. Ama nise me Kur'an, pas taj, vazhdo me tjetë. 5, edhe 6, mësim për vetë, mësim për tjetë, me këtë njetë. E mësoj Kur'anin që të va mësoj tjerëve. Bo në hafaz i Kur'anin që të vona pasaj mësusi, hevzit për tjertë. Khairukum men ta'allim al-Qur'ana wa 'allamahu, ma i miri për juve është ai që mëson Kur'anin për vete dhe u mëson tjerëve. 7, puna me Kur'an. E mësoj Kur'an që të punoj me të tjerëve. Një prej dukurive të këqija që kanë qenë të kalumen të disa hafëzlar, ka qenë dallimi mes Kur'anit që e ka në kokën e ti dhe punëve tia. Ka pas rastet të rada, ma ka pas. Edhe kjo ka dhoni pasqyrë të keqe hafizit Kur'anit, që zguzon me ndodhë kjo. Sepse Kur'ani nuk është qëllimi me dale me kënu me Zotë bukur para gjematit. Kur'ani është qëllimi me ti në gjak dhe ti me jetu me te, mu pa në ahlakin tanë, si edhe tuja, në punët e tuja, në ibadetin tanë, në dijen tanë, në davetin tanë, në sakrificën tanë. Andaj, Allahu dhu gjela shkëthot, e ledhina e atinahum l'kitab, jetluna u haqqa tilaveti. Ati që ja kemi dhonë Kur'anin, edhe e lexon me lexim të vërtet hakka tilaveti, nuk është mi a dhon hakin e tejvidit, hakin e mahrexhit, të më shkronjat mi nxjerr mirë edhe shqiptimin e shkronjave dhe rregullat të tejvidit mi më mirë. Kjo është, ama ulemat kanë thonë, siç është Ibn Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu anhu sahabeve, walladhi nafsi bi yadihi, pasha at që shpirti jam është njëtën ti. Çka është kuptimi hakka tilaveti? Inna hakka tilaveti an yuhilla halalahu wa yuharrim haramaha. Lezimi i vërtet Kur'anit është halalin, halal me llogarit. Haramin, haram me llogarit. Wa yakrahu kama anzalahu Allah, dhe ta lexon ashtu siç e ka zbrit Allahu Dhul Jalal, wala yuharrif
el-kelim anuadihi dhe të mos e devion asë një fjalë nga konteksti vetë kuranor. Pra, kështu është leximi i vërtetë kuranit. Halali, halal, harami, haram. Urdhni, urdhën. Ndalesa, ndalesë. Për mua, para se me qenë, për tjertë. Tetë, ti përkujtojmë tjertë me kuran. E dini që këtë me thonë me konë hafaz i kuranit. Ski be problem për me majtë në këtë këshilë në fjatë. Se veç hinë kuran, në që janë, edhe nëzirë një ajetë, edhe ja ka lëzën besimtarëve. A ka fjallë matë mirë se za fjallë e Zotit. Ne kërë shkojmë të ndënjërën me gjilise, jemi shokë haqalarë, kemi me veti dhe hafazlarë, i themi, një fjallë, ja, gjotë ti ma i vjetër të majtë të i fjallë. E mas i foli na, i themi, ja ti vlatë, hajtë ti lezë pa Kur'an. Të dikosh prej, këtë vëllatë, duma, unë e s'podi, e ti po di shumë, me foli, unë s'podi, veç Kur'an po më lemerizu. I thamë, o vlatë, ti ma mire ki, se na, qka do që foli, mjën fjallë tona, mund me kone dhe gabim. Ama ti qka foli, është fjallë e Zotit, a jesu është gabim, hiq, fjalla me e mirë. Fjalla me e mirë. Edhe, alhamdulillah, fëzlarët e Zotit, i kemi të mrekullueshëm se ata edhe si pas mënasebetit e zgjidhin edhe ajetin, edhe e japin mesajin. Hiq, s'ka nevoj me muajt ligjerat ati. Se vetëm ajetet që u përzgjedhen me fol, janë ajetet që e qojnë mesajin në vend. Përkutimi me Kur'an, thirja me Kur'an. Kushdo që thret në islam me Kur'an, ka me pas bereqet. Wa men ahsanu qawla mimmen da'a ila Allah. Nuk ka njëri që fletë më mirë se sa ai që thret Allahu subhanahu wa ta'ala. Ama Kur'ani tjetë referenca jonë në fjalimet tona. Allahu i madhrishëm, çka thot në davetin thonë, wa in ahadun min al-mushrikeen istajaraka fa ajirhu hatta yasma' kalam Allah. Nëse do një mushrik i dhujtar, jo besimtar, ateist, jo musliman, vjen lip konaktet të strehim të ti. Thot ti jepi strehim. Ama pse? Shikoni, hatta yasma' kalam Allah, që ta ketë mundësin me ndëgju fjallën e Zotit, me po davet, jo me fjallët e mija. Edhe këto është një porosi shumë e madhe për shumë vllaznia do xhamatli, kanë qefën po davet me fjallët e veta. Edhe kanë herë përdojnë hadithet dopta dhe të rrenshme. Fatë kësë që ka plot. Ja, ja, kjo s'ban. Davet ban me fjallët Zotit, sa ti s'ka shybe. Edhe me hadithet saktat për nga meri së Allahsëm. Se Zotin, Zotin, na imi të thirë në Islam. Se jam të thirë në xhamatin tem. As mendimin tem. Imi të thirë në Islam. Bua men ahsen e kolë, imi da, ila Allah. Thirë është për të Allah imi që, jo të une. Jo të xhamat jem. Jo të partia jeme. Jo të organizata jeme. Kushdo që bën davet në organizatën e tij, në partinë e tij, në xhamat, ai gabim e ka. Thirrja jonë është për të Allahu, që na ke duhet bashkë me shku të Allahu. Edhe na ke bëjmë davet për në Islam, e daveti për në Islam bëhet me Kur'an dhe Sunet, jo me fjalët tona, me hikmetet tona. Edhe shefti, për shembull, qesin fjalë filan hoxha, filan alimi, filan dietar, Kur'an, çit Kur'an më shumë. Çit fjalë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam më shumë. Aty është bereqeti, aty është suksesi. Gjithashtu, 10 dhe 11, shpërblimet e shumëta dhe vlerat e mëdha që t'jep Kurani. Këto janë jetë që na duhet mi pas, shikoni. Nuk është një jetë, 11 jetë, 12 jetë. A i man mend ti këto, si man mend. Ama kur ti kesh parasysh këto, ti e ndin veten shumë ngritën, shumë të madh, shumë të lartë. Me të thonë se dikush ti doktor shkence, zotën si po bëhen me doktora po ecim me kravatas, me katllëkës po ecim pa kravatë. Si duket se ka rënë në nivel. Më u bë hafaz i Kur'anit, edhe me tu me Kur'an është më i madh se me kon jo doktor po akademik. Pa shybe. Ama jo veç me edin, me mësu po me jetu me Kur'an, edhe më u bë thirrës për te Kur'ani. Më afru njerëzit për te Kur'ani. Shpërblimi është i madh, a dihetin e një njohur kush e lën një shkron ka shpërblimi sa vet se vape kështu më radh. Ngritet njeriu me Kur'an. Ndonjë në ahiret. Allahu dhul jalash ka thot, wa innahu fi umm al-kitabi ladaina la'aliyun hakim. Do Kur'ani është i ngritur te Allahu subhanahu wa ta'ala dhe normalisht ai që lexon Kur'an është i ngritur te Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha in Allah yarfa'uhu bi hadha al-Qur'an aqwaman wa yadh'u bihi al-akharin. Allahu me kët Kur'an i ngrit ata që e mësojnë dhe jetojnë me të dhe i ulët të tjerë ata që ja kthejnë shpinën. Shefatin e fitojmë të Kur'anit, të Allahu dhu Gjelal,
siç përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam al-Qur'ani wal Qur'an yashfi'an li sahibi yawm al-qiyamah, Kur'ani dhe agjërimi ndërmjetësojnë për shokin e vet, përmendën për shokin e vet në ahiret. Na shoqërojnë me laçet gjatë leximit të Kur'anit, përmendën hadithin e vjen me leku para gojës tonë dhe do të ndëgjon Kur'anin prej teje, na mbulon qetësia prej Zotit, na mbulon bereqeti prej Zotit, edhe e fundit do thotë na zbutet zemra 17. E lezojmë Kur'anin për të na uzbut zemrat tona. Thotë Allahu dhe inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb. Kush ka zemër gjallë, Kur'ani ka efekt. Edhe ka nërë neve themi, pse be filoni lezojmë Kur'an, shumë bukur ama, s'po më dridhët zemra. As po më rënqethe trupi, as po më rërë lotë qini. Se zemra nuk është e butë, është ashpërcu për gjunahëve, është ashpërcu prej vrapimit mas dynjas, e kemi haru vdekjen dhe ahiretin. Edhe zemra, nuk është e rëndësishme Kurani për zemrën tonë. Nuk e ndëgjon me vëmendje, as e kupton që ato ta. Andaj tha Allahu në Kur'an, Alam ya'ni lil-ladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haq. A nuk erdhi koha që të përulen zemrat e besimtarëve nga e vërteta që zbriti për Allahu dhe Jalal. Edhe në çfarë ta bëjmë sodi? Edhe kur ka zbritur kjo ajet? 4 vjet mas fillimit të shpalljes, na zbriti kjo qortim. Subhanallah. Masi musliman të kalun 4 vjet në Islam, Allahu i qërtoj me këtë ajet. Dhe më thonë, shikoni, zemrat ka nisë mu forcu, ka nisë me hup elasticitetin. Fa më ndoni neve. 14 shekuj, 15 shekuj, lark prej kohës e zbritjes e Kuranit. Elem ja një lilledhina amenu en të kësha akulubhëm li dhikri la wa ma nëzële min el haq. Ali ibn, Fudail ibn Iyadi, rahimallahu ta'ala, ishte hajdut natën rike edhe i pritke karavanet kur nalën me pushu dikun e me i këty, e me i vjedh. Një dit, shkoj me vjedh një karavan, ishqu një djali ri, ata fleshin, a i farke në maznate. Sa shembul, i mrekullushëm, me po një djali të ri që është qumë me falë në mas për Allah. E kita është hajdut me veti thikën, shpatën, ti sulmoje, ti kërcnoje dhe amore pasurin. Ta mam të po planin, e ndëgjon atë djarë në rritë kënu në Kur'an mes tjerave edhe këtë ajet. Alem jeni li lëdhina amen hu, në të kështë a kulubu hum, li dhikri Allah, wa ma në zële min al haq. A s'ka ardhë koha, me u zbut zemra prej Kur'anit që ka zbrit, edhe për të vërtetës që ka zbrit. E dridhi, fudarim, e dridhi. Kjo ajet prej gojës ati djali të ri, drejt e në vesh e drejt e në zemr. Bum! Ja thej atë granit që ja kishte mblu zemrën me ti. E boni thërmi, cop-cop. E nisi Fudhajl ibn Iyadi me kajt dhe tha, bela, qat ana an takhsha qalbi li dhikri Allah wa ma nazala min al-haq. Po, vetë se ka ardhë koha më u dridhë zemra ime prej Kur'anit edhe të vërtetës që ka ardhë për Zotit. Edhe u pendu, sinqeresht që u bo pasaj abidul haramini, adhuruesi dy haremeve që bëjke i badet vesh Mekë edhe Medine, edhe si interesoj kema kur gjo prej dunjosë. Kjo është Kurani, që fatkesisht na nuk e kena shok, nuk jetojmë na me te. E kemi lon raft, e kemi lon anash, edhe na vjen shejtani në forma ndryshme për në largu prej Kurani. Shka të folin për Kur'anin është pak sepse pozitë e Kur'anit është e madhe. Mirë po, besoj që shumë shpejt i rash i kemi mbajtë me disa prej njëjeteve të lezimit Kur'anit që me këtë Kur'an na mungrit lartë edhe në dynjo, po mungrit lartë edhe kur dalin para Allahu dhe Gjellalë. Sa ma shumë dëregje gjenet fiton ma asë, sa ma shumë din prej Kur'anit dhe lezonë. Si që përmendëm pak me hartë, ju kari ju i sahibi l-Kurani, ja umër kiamet e ikra, vërë të ki shokit të Kuranit, shoqëruesit të Kuranit, lezuesit të Kuranit, i thotë një nga mjetit, lezo edhe ngritu të nartë.
kommunal. Të ajeti i fundit që e lexon nga Kurani. Lëm për hafizin. Që e snarët derisa të lexon edhe ajetin e fundit minë gjinnet ju anë nasë. E që kam i thonë ati që veç të kullu Allah e din. Që kam i thonë ati veç elhamdulillah në menzesi e qëtë në qësh. Ajeti kursi në rapa trup e qënë. Që kam i thonë ati? Allahu na boft të lidhur për Kur'an, ja Rab. Allahu na boft shumë të afërt familiarizu me Kur'anin. Për të cilët tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ahlul Kur'an ahlullahi wa khasatuhu, i tharë të Kur'an, të familiarizu me Kur'an janë familje Zotit. Domthon janë njerëzit e veçuar prej Zotit dhe Xhelal. Inshallah Allahu kështu na bën me Kur'anin. Ne përmirësojmë gjendjen tonë, ne falë gabimet tona. Ne bënë Allah se pak më duket se e zgjata. Po inshallah Allahu të na fal gabimet tona, na mëshiron në këtë Ramazan, na pranon adhurimet tona, e na shton entuziazmin dhe vullnetin me jetu më shumë me Kur'an, me shiu knasin e leximit të Kur'anit edhe me shiu xhenetin inshallah taala ku dalin para Allahu subhanahu wa taala. Ne bëvë halal hafizë që para ti kemi fol, Zoti jep shëndet mira falëndërisë edhe ju për momentin. Inshallah taala takojmë edhe nesër pasi që ndje bashkë. Me ju. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.